Specialistët e qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë shtetasin me inicialet S.L. 46 vjeç banues në fshatin Rupjek. Pasi mbrëmjen e djeshme në fshatin Bilalas ka humbur kontrollin mbi drejtimin e automjetit dhe si pasoj automjeti ka dal nga rruga. Nga aksidenti ka humbur jetën në spitalin e traumës pasagjeri në këtë automjet, shtetasi me inicialet G.G. 32 vjeç banues në Shijak. Materialet procedurale i kaluan prokuroris pranë gjykatës së shkallës së partë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme, tha policia.